ky kur nuk është skenari menduar. Okej. Domethënë nuk ka planifikim apo para përgatitje për këtë skenar. Ai do të mund të ndodhte vetëm nëse pozicionimi i forcave politike vazhdon kështu siç është edhe për 4 muajt e ardhshëm. Po unë nuk po du me besu. Unë nuk po du me besu që kjo ndodh ashtu. Nëse zgjidhet pastaj çështja e konstituimit të kuvendit edhe pastaj dalim te numrat e qeverisë, sfida e ardhshme do të jetë zgjedhja e presidentit në vitin 2026. Atëherë kjo na vendos përpara një hapi të madh, të cilin nëse e kemi mençurinë dhe konsenzusin e kapërcejmë, nëse se kemi vendi shkon zgjedhje të reja, ama të kemi tash zgjedhje prap, të shkojmë zgjedhje lokale, prap pastaj të kthehemi zgjedhjeve nacionale në prill të vitit 2026, kjo më duket krejtësisht iracionale. Kjo më duket pastaj skenari ma i papëlqyeshëm prej gjithëve, prej gjithë skenareve, sepse konsideroj që do të ishte ma i lodhshëm për qytetarin. Na gjithmonë du të me ditë që qytetari voton që me një qëllim, me një vizion të qartë, kujtja ka dhënë votën dhe pastaj kur del rezultati e bardh çat përgjithësi dhe çat vizion të tjerë që i kanë konsenzusin dhe bashkëpunimin me mujt me kriju institucione. Po nëse hall ka kputet këtu dhe nuk vazhdon pastaj në faza tjera për me pas institucione, atëherë te qytetari kur i kthehet kjo përgjithësi çat shpejt, atë mendoj që është e pakëndshme. Krijon një farë. Okej, po kuptoj. Deri ku kanë mri çto përgatitje për zgjedhjet lokale të ju? Po, unë mendoj që jemi partia me mas shumti të propozuar për deri tash për kryetarët komunave, po e vërtet është. Po qëndrojmë një hap para tjerëve në këtë drejtim, por do t'i bëjmë edhe hapa tjerë të nevojshëm gjithçka. A ka një farë deadline kur i propozoni krejt? Nuk ka, sepse kjo shkon më shumë prej rrethonave në secilin komunë, që janë shumë dallojnë për njëra tjetrës. Të funit, a doni me lënë Prishtinën as Gjakovën? Nuk e përjashtoj që po. Po nuk do më thëmë pa tjetër. Nuk ka një renditje si pas të rëndësisë, apo një farë, ma shumë është të rëndësishme, ku i keti mundësit objektive, ku e ki ma të qartë, për derisa disa komuna ku mundet me pas ma shumë komplikime, ku do më pak edhe tjertë në shtami pritë, kompecisin ata. Ajo vërtet. Edhe ajo është një farë strategjie kjo. Tipikës e fushës së strategjisë. Kur po flasim për strategji, për taktik, a doni me ndru në raport me komunikim publik, në raport me media, keni qenë të mbyllën gati krejtësisht për media të Kosovës gjatë zgjedhjeve të përgjithshme, se dia doni me dalin këto zgjedhje në media, keni hongër dënime poshtë për pjetë pej PZAP-s për fjalor polarizues, a keni me pas taktikën e njëjtë, a ja vlen me pagu dënime, po me i shënjestru njerëzit, me ju bo me gisht, me ju ofendu? Unë jam gjithmonë i thartë që do të jemi shumë aktiv me media. Unë jam gjithmonë e shty idejnë për para që do të shkojmë në media, do të i shprejmë opinionet tona në media. Unë jam po ashtu i thartë që dallimin që e bëjmë të media tjetë ma i vogël, domethënë